të dashur ndjekës, sot për herë të parë, për këtë vit, po filloj recetën e fund vitit, dihet që janë omëlsinat, po sot do të anis me omëlsinën më thjesht dhe më të mirë, them unë për vetën time, se më pëlqen shumë, kadaifi tradicional. Unë jam pak si e blokume, po edhe nga stina, s'kemi qaj bëjmë të ashtim, dimrit, më falin dhe... Në fillim, për do bëj kadaif, ju thash, edhe du tamam të hershëm të traditës. Kam morë 1 kg e 300 g sheqer, për shërbetin e kadaifit, kam morë të nxerën time, që kam antike, themun, i kam të kose në virit, po gjithmo me bo shërbet, si pas originës hershme, duaj o dzingo, o alumin, edhe unë prane i kam rujt dhe me fund të gjon janë akoma më të mira. Këtu kam morë 1 gotë më pak, 1 kg, 1 100 uj, hiq 1 gotë më pak, gjithmonë në shërbete, në qovë se janë 6 me sheqer, do jenë 5 me uj, gjithmonë 1 më pak, se shërbeti i kadaifit është bara si shërbeti i baklavas. Ne zvatrëm dhe i hudh shekerin që kam peshu e kam tu hazër. E përzi që mos mori ngjyrë në fund, sa të trejtë e shekerin. Ka qishtë, tash i do të alejmë të zi, kur të mori valë 10 minuta dhe do të alargojmë. Ashtu filloj me morë valët e para shërbeti, do të alim 10 minuta me orë në dorë që të valoj. Pasaj do e largojmë. Ashtu po afron 10 minutë që i shërbetit, do t'i hudh limantozin, një moj luke, kush dëshëron i hedhe dhe limon, po unë thash e kam tradit dhe më pëlqen në këtë formë, vetëm e limantoz, ja, një moj luke, dhe e përzi me pak uj, një lug uj mrejnë, për ta hollu pak, me mos e lënë koncentrat, kështu si qështë, uja hedhim të lëngëshëm, e përzi pak, edhe lej 2-3 minuta me limantozin. Marru në punë me vatrë, e largojmë dhe mere me shtrimin e kadaifit. Shërbetin e lej të ftofe, dërsa të piqet kadaifi, që shërbeti është i ftof dhe kadaifi i nxeht. E këtu ka morë 300 gram arra të thyme, edhe do t'i hudh një 2 lukë sheqer, gjithmonë që të mëltohet pak voj i arës, se ka shumë t'idhët, voj, vynyra që ka arra është me idhët, rani kjo edhe e zbut, edhe i evde njërë të buku gjatë pjekës. Në fillim, ly tavën, kuzen me t'lyn, këtu ka morë 300 gram t'lyn, se dihet një pjesë është edhe lall, i themi ne drosë, tironësit, prani ka morë 300 gram, 3 pako, e ly mirë, se merë dhe shije gjatë shërbetit, ja shumë e thjesht, di ta bëjnë edhe burrat, jo më femrat, pra ne i përdor dhe këto receta të thjeshta, ekonomike dhe populore, themu. Pa ta ngëllike, po ta është diçka të mirë, të traditës, është diçka shumë e mirë. Ta shti këtu i kam hap këtë, kilen e kadaifit, nuk e kam sistemu mirë, si që kam lonë në qeshe, që e kësha fut në frigorifer, me gjitha të është shumë i zgjedhur, duhet ta morë dhe kadaifin cilësor, që të dali i mirë, edhe gjysmën e kësaj sasisë, kadaifin doja hudh poshtë. Ja, kur ka pak si topa, e ftiloni me dorë, që të dali e shkrifët.
Me sy, jo me mas, do vesh pjesën tjetër. Ka në gjo, është, ju thash, tradit, është e thjesht. Edhe, i dorë më pak, i dorë më shumë. Lartë e poshtë, nuk ka rëndësi, mjafto që të dalë e mirë. Ta shti, unë e kam hazër për t'i fut arrat. Ja, do t'i udhim arrat. Se u plocu gjysma. Ashtu i vazhdoj me pjesën tjetër, nuk ka nevoj t'i hedhësh ynyrë. Ja, as 5 minuta, maroj një kuzë e madhe me kadaif, e thjesht, edhe shumë e shishme. Pjekja do bëhet me flak të mesme, me fur të mesme. Unë do e logariske 200 gradë, furën time. Edhe 25 minuta, 50 është gati. Treteni dhe ju pak të lynin, që t'i shkoj venë më venë. Ka moja huda qik më qik, ta shi e kam hazër për në furë. Ju thash do t'a pjek me 200 gradë. Kadaifi, ka dal në fura, është i nxehtë sigurisht, ndërsa kjo është vakët se aq më shumë se kaj ta shi në dimë nuk ftofet, po me i fjalë që është i ftohtë. Ndërsa kadaifi i nxehtë gjithmonë, duhet bë diferenca. Një e ftohtë, një e ngrohtë që t'jeni mrena. Ta shti filloj një jap një dorë njerë, një dorë shërbet, pastaj dhe i presë, se kam frykë se më prishet bukuria e kadaifit. Ka dal të mam gjurare me 200 gram, unë bile se kam vëndhe i qik me ventilator, po e të regoj dhe këtë, që më mori të mam faqe të bukur. Ishala viti marë, gëzuar për gjithve, po ju themu, pavarësisht, po e bëj pak më për parë. Ta shi do filloj të apres, një prerje të mam tradicionale, kuti, ju thash që rruj traditën dhe më pëlqen, me i majt pik më pik formulat e vjetra. Është pak e forës, është filimi, sa e kam qitë në fura. Ashtë i vazhdoj me përvlojnë prapë, mas prerjes, se kadaifje gërsohet nga të lyni dhe nga nëzëtsia e sobës, prandaj duhet lonë pak të shërbetoset, pastaj të pritet se bohe qarqaf direkte, halakaten lokma. Qovit i marë për të gjithë ne, edhe ishala, na gjithë shnosh e mirë kjo karëndësi. Na boftë mirë, po ta shi do të servirë mas 4-5 orve, po edhe ta shti kush të dëshëroj e ha, kush ka nepsë, po unë nuk kam nepsë dhe e lej pak që të marri shërbetin, e muloj pak, do të muloj me i tepsi si për, një 10 minuta, pas ta e zbuloj sa ta përthiti pak shërbetin. Në të shi e mulloj me i kuzë sipër, edhe e lej, një 10 minuta që rekore, kur ta shof që e zbut, e zbuloj dhe e lej ashu e mulloj me i lej tërguzhin e sipër.